Këpustari Gjemali Suleimani ka mbi 26 vjetë në profesion. Në pami të parë, profesionit i artizanal duke të prozaik, por në rasin e këti mishën nga më të mirët që ka mbetur nga profesioniste dikurushtëm të dursit, verenësa i ka ditur të dojë dhe të gjejë po në vlerat të pustarit duke shërbyrë bashkë qydetarve, duke prodhuar dhe riparuar me mina palë pustë që nga moshe 14 vjeqare. Gjemali të regon se ka punuar që në moshë minore në këtë lojë profesioni, por ka ditur që ta dojë dhe ta këthej riparimin dhe prodhimin e këpuzve në ardhë. Një profesion me të cilin ka përbaluar jetën, duke arsimuar si muar dhe nëzjer njët dhe fëmijë e ti. Dashuria për profesionin të kaj nuk njët vetëm për mënyrën se si e të regon e rrje në jetës, por dhe të këmirë majtja repartit ku ponon, që duke t'i pasër si farmaci, ashtu si që ka qenë kur doherë i lidhur me profesionin, si nga dhe, ashtu dhe jashkur ka punuar në migracion, për shumë vite ka qenë përsëri në stalgjia magjike për Durrësin që ka rikthyer në lagjën e vjetër të tij, ku do vazhdon të punojë sot e gjithë ditën. Ishim shkolla të tetë vjeçare, edhe na çonë bëshin kurs për pucar, çonat, edhe goza rroba gjepsi. Unë që atëherë më hyrin qef zonati faktikisht. Edhe fillova që më ritëtohet edhe era mastiçit. Që atëherë. <coughs> Pastaj kur marroj shkolla të tetë vjeçare, fillova drejt zonatin edhe një nga salartë matë mirë që edhe unë që e kam për zemër sot e sa e pra sa i ka nëruar jetë, Gjemal Kaja. Nga plajë ka qenë një ustaj për sosën. Sa vjetë në bërë këtë zënatëshë? Vëgrajtë unë kam që në moshën lëvejtë 14 vjetë më të e dheqarë, në mund 26 vjetë platë më të zënatë. Pa e nëruar fare. Edhe një tali që kam qenë, po këtë zënatë e kam mështruar një më dhjetë vjetë, vjetë honë, punë që bëja atje, punë në dyti se pucarë që si punoja 3-4 orë në darkë të vonë. Italian të janë ekspert mirë të puzë, ja, si të ndërësua? A më dërshua, sa që ja e më rritë e gëguris me ilë, më thoshtë të ti që ke njëshë mosikë, dhe ku do e mora vendim për të në Shqipëri, më thoshtë mosikë, se jem, jem jeshtë, më thoshtë e mosikë. Habit dy qonë këtu. Ma të e për, e nëse gjie për, për durësi ma të për. Për Gjemalin, tashmë në këtë profesion janë duku futur dhe spekulant të cilët nuk e njohen mirë këtë zanat në shurje, por dhe nuk luftojnë për të qenë profesionistë të mirë. Se një palpuz në kohën të kërë boshin, në vjetë, në vjetë, në vjetë, të kërë bëshin, në shkoshin vjetën e 4 vjetën të mërëzit që në Po të të një, atë lira i 10 mil lek, 8 se të bëshin palpuz, të mamë shko nga të kejqire të sa mil lek, palpuc, mam, kire, mil lek mira, flasin, Edhe s'ka kostë që mund shkojnë dhe 200 mil lek i palpuz. të i bësh Po këtu s'ka njëri këtë i bjerë atë të qëpim. E në përru së sëtë, s'ka durë si si u kështë këtë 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 kjo, këtë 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 Gjemali e theksume, se këtu pa vetëm perfekcionën gjdo dita artë në riparimit të këpuzve, por përpiqe që ju të transmitoj dhe brezave më të ri. Një punojnë si ri për disa mu i shpranti është dhe Dorian Bacaj, i cilin djeti knaqur me mësimit profesionali që merë nga mjeshtë i ti Gjemali. Ky më tërheq sepse ky është një specialist shumë i mirë dhe shpresoj që unë do ta marr zanatin. Sa ke që punon me të? Por unë kam një vit e gjysmë. Xhemali nuk është vetëm një kustar i shuar, por edhe një njerëz me vlera të rralla që edukon me dashuri në pafund për punën dhe vendlinjen e tij dursin.